Pyetja në vazhdim ka të bëjë me deklarimin, dorëzimin e pasqyrave financiare për vitin 2020. Përshëndetje Luana, kam subscribe platformën Maluki dhe mbrëmje dëgjova postimet, vlerësoj se jeni duke bërë një punë të mirë. Të përgëzoj, ju faleminderit dhe juve për këtë opinion. Dhe gjithë tjerëve që na shkruajnë dhe na shënojnë vazhdimisht. Në të njëjtën kohë deshta me pyet nëse ke informat, ATK ka publikuar një informat para një kohë në 2021 që ka me pas risim platformën Edi duke na mundsuar me bashkangjit pasqyrat financiare ashtu siç i kërkon KKRF, po është e vërtetë e saktë? Unë nuk po e shoh që kjo mundësi është aktive, s'paku edhe unë kështu e di deri sot. Megjithatë, edhe sot janë bërë testime, do thotë në Edi. A pritet që brenda muajit mars ka më në mundësu kjo gjë? Besoj që po, veç para prakisht shkojmë për të tjerët të diskutojmë qitë pjesën ku ka me u bo deklarimi, më thëtë në faqen e ATK-s, atkvizkës.org, të shërbimet elektronike, edi, deklarimi elektronik, kyqemi, logarin e biznesit, po me siguri ende nuk janë aktive, se edhe sot është punon qitë pjesë, dhe me thonë të deklaratat pasqyrat financiare, këtu do tjetë pjesa deklarimit për raportet, korrigjim nëse ka nevoj, dhe dëshmit, pastaj pas dorëzimit. Pra, me atë sa unë presë dhe besoj që kështu do tjetë, është pjesa e deklarimit sa i takon pasqyrat financiare, do tjetë paka shumë, si kurse kjo deklaratat CD, që jemi mësu me bo në edi, duke i plotësu këto 4 orët, sepse krijo edhe një hapsirë shumë e madhe pastaj, e atashmentit, PDF-it, Excel-it, ose Word-it që bohën shpalosjet, nëse nuk bohët në këtë mënyrë. Edhe kjo është shumë alet pastaj edhe për shtetin një farforme me i kontrolu mrena 4 orëve vlerat, që është bohët paka shumë konfirmimi me të ardhur edhe me deklaratën CD vjetore ose PD. Unë presë pra që edhe pasqyrën e të ardhurave, që është paka shumë këtë CD-ja, bilancin e gjendjes, rrjedhën e keshit dhe ndryshimin e kujtet, me i pas në numra kështu me i fut në kësi 4 orë që shemi mësu me i deklaru edhe pjesën e CD-s. Me u këthyt e pytja, dhe thëtë, pa pritet që brenda muajit mars me në mundësun, me nëjë që është çështje ditëve, që dhe tjetë aktive kjo mundësi, me gjithat, unë ju këshilla juve, që po ndjekni këtë video, mi bo pasqyrat gati, mi pas komplet, dhe me prit deri në momentin kur do me thonë bëhet aktiv që kjo pjesa e deklarimit në edi. Se me gjithat ne duhet me i deklaru u bo ose su bo për mes edit, është edhe formati klasik që shëkërkan edhe ligji, dhe në 31 mars në ATK dhe dhe me 30 prill në KKRF. Po jam i bindur nga ata sa kam informata që është ka punohet intenzivisht dhe kjo do tjetë çështje disa ditëve publikimi, dhe natyrisht se kemi me bëu edhe video pastaj edukative, kështu në kuptimin se çysh plotësohet se cila prej atyre pasqyrave. Sepse formati do të përshtatet sipas KKRF-s me siguri. Normal ajo ka mbështetje për biznesin e madh në IFRS dhe SNK. Miru pafshim deri në video tjera dhe çdo të mirë.